Në pranverë virozat nisin t'ia lënë vendin alergjive, por luhatjet e temperaturave kanë shkaktuar probleme shëndetësore dhe viruset në qarkullim, veçanërisht tek fëmijët. Për mjekët, ky fluks në këtë periudhë nuk është i zakont, madje krahasohet me ato të virozave në dimër. Në qendrat shëndetësore, numri vizitave shkon mesatarisht 35 deri në 40 në ditë. Për shkak të periudhës, edhe për shkak të temperaturave që janë ende të pastabilizuara, me një diskordancë madhe me mëngjesin dhe darkën, në këtë periudhë dominojnë infeksionet e rrugëve të ciprme respiratore, që nga konjunktivitet, apo gripi syrit, problemet e veshit, probleme me tonsilitet purulente, apo bajamet e qelbëzuara, prezent janë laringitet. Ditët e fundit të prillit kanë shënuar edhe rritje të vizitave të mjeku pediatër për shkak të alergjive, ku fëmijët paraqiten me shenjat klasike si të shtima apo acarim të syve. Fëmijë që paraqiten me tek ne me kollë e cila e zgjat shumë, vazhdon të jetë thuajse nga simptomat kryesore, ka një rikthim të gastroenteriteve për gati 2 javësh, fëmijë që paraqiten tek ne me temperaturë, me të vjella, me diare. Mjekët këshillojnë për kujdes të shtuar tek fëmijët që janë alergjik, pasi në disa raste mund të nevojitet edhe shtrimi në spital. Ne bëjmë mjekimin në kohë, kapje në kohë dhe efektet anësore mund të jenë pakta. Më së shumti të vegjlit kanë shfaqur probleme me të vjella dhe diare. Mosha më e prekur është nga 1 deri në 6 vjeç, që përkon me fëmijët që frekuentojnë kopshtet.